Reforma në drejtësi ka tej kaluar kozgjatjen e takimeve të përjavshme të koalicionit të majtë që për shkak të krishtlindjeve u zhvendosën për këtë të shtunë. Për më shumë se 3 orë, kryeministri Edi Rama, kreu i kuvendit Ilir Meta, ministri i drejtësisë Ylli Manjani dhe krerët e grupeve parlamentare që ndruan në vilën 30 për të diskutuar mbi ndryshimet që duhet të pësoj drafti komisionit të posaçëm pas opinioneve të ardhura nga Komisioni Venecias. Ilir Meta dhe Edi Rama u shfaqën optimist për finalizimin konsensual të reformës në drejtësi. Shefi i qeverisë foli për konsensus me opozitën, por qëndrimet e deri tanishme të Partisë Socialiste për Reformën kanë qenë shumë larg atyre të opozitës dhe jo aq shumë pranë edhe me ato të LSI-s. Një ndër objektivat kryesorë është çuarja përpara e reformës në drejtësi dhe ndam me njëri tjetrin kënaqësinë që trenerit reformës ju bashkua edhe Partia Demokratike. Madje unë jam veçanërisht i kënaqur sepse kaluan shumë kohë duke pritur që të ndaj treni, tani hypën vetë në tren, dhe kjo është një lajm shumë i mirë i fund vitit. Kure parlamentari Ilir Meta garantoi se brenda pranverës reforma në drejtësi do të votohet. E gjithë puna jam për të ecur më shpejt, me qëllim kurorëzimin e kësaj reforme për seta kondryshimeve kushtetuese në pranverë, është plotësisht e realizueshme dhe natyrisht që në këtë mënyrë ne do të japim një përgjigje mjaft rëndësishme dhe mjaft pozitive për gjithë qytetarët tanë. Duket se politika tashmë po gjen rrugën e drejtë për tek drejtësia, pasi edhe Partia Demokratike ka garantuar votën pro nëse reflektojnë të gjitha opinionet e Venecias, një rrugë e cila gjithsesi u orientua nga ndërkombëtarët. Konsensusi me gjithë entuziazmin e qeverisë pritet të jetë i vështirë dhe i largët, pasi qëndrimet e saj me ato të opozitës deri më tani janë larg, ndërkohë që ka edhe disa çështje që do të duhet të marrin edhe konsensusin e LSI-s, parti e dytë në qeverisje.